Oh, ka branit, bra! Vërtit, vërtit, se... Ska e zjo. Kreo puna e një disvalifikua e una e shpërdoret në futbal, palni. Mirë, se sa shtira shtjelë pëshëk. Po, këmë ma? Po, jo, e në top kabru me të marrë. Hajde, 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 hajde. Jo, shka, krye, kjo, krye. Po, ej! Putu së kajtë, ban gjokin në ngeqë. Ba di shka. Ja, goj, ma, shkjoti mirë. Qa, goj, ma?